Si ja rigjë, si ja rigjë, ta pranoj. Ju më thashë keni parë kontratën, po ma thua se çfarë komentoj. Jo, jo, jo. Një ditë më shkruaj këtu. Do të themi se si ja rigjë kontratën. Po kam thënë, vetëm. Do të lutem. Sigurisht. Ne jemi çik optimistë. Jo, jo, gjithë secili nga ne mund të ketë bindjet tona, po unë dua. Ju s'ka bënë bindje. Mund të ketë kriju bindje me vetë. Pozitive apo jo pozitive për Shpiragun. Unë dua t'ju shpjegoj atyre që kanë shumë kuriozitet. Por çfarë do të thënë mirë qeverisje në sensin e burimeve natyrore siç është na. Shqipëria ka mundësi të më dha jo thjesht nga nxjerrja, por ideja është një adresim i mirë. Pas nxjerrjes do të ishte një krijim i një sistemi industrial që ditë të përpunoj atë lëndë të parë. Po, kjo është. Ta fillojmë të investojmë. Absolutisht, kjo është zhvillimi ekonomik. Edhe tani është momenti. Thjesht të marrësh rentën minerare, të bojatisësh dy pallate e të ndërtosh dy rrugë. Pra, çështja është si ta bëjmë që shqiptarët të bëjnë më të aftë, më profesionistë. Dhe për mos lënë tokën e tyre. Pra, kjo nuk kupton investim në arsim profesional për teknikët e mesëm, pastaj të lartë. Kjo nuk kupton krijimi me taksa të ulta të një sistemi industrial për punues të lëndëve të para dhe rafinerit e naftës janë minierari të vërteta, aq shumë sa vendet e ndryshme kërkojnë të luftojnë me njëra tjetrën që tjetri mos të ndërtoj, të jetë një rafineri dhe jo një tjetër. Domethënë nëse flasim për një pasuri të tillë në Shpirag, dalje në det, por rafineria nafte ka ndërtuar brenda vetes. Dhe ndërkohë pra po flasim për investime që janë me qindra miliona euro, por kthejnë dhe të ardhurat që janë marramëndse. Dhe një sistem tjetër mekanik industrial që merret pikërisht me ato që janë veglat dhe me ato që janë mirëmbajtje dhe gjithë sistemit. Ndërkohë jo larg nga Shpiragu, ne kemi kalimin e tapit. Dhe kombinimet dhe sinergjitë që do të mund të lindni gaz dhe naft do të ishin kalimi i fantastike për sa i përket Shqipërisë. Nuk mos gaboj, kam dëgjuar që po shihet, domethënë një bashkëpunim në këtë drejtim. Në këtë drejtim. Pritet provoni, edhe gazat të. Provoni ama çfarë se sa kompetitive do të ishte ekonomia shqiptare. Nëse nga këto të ardhura, nafta të taksoi shumë më pak. Nëse nga këto të ardhura, gazi, të arrinte të futej në aktivitetet prodhuese shqiptare dhe në shtëpitë e shqiptarëve, se sa pak do kushton të ngroja. Dhe në këtë aspekt, se sa e lehtë do të ishte të investoje në Shqipëri, të kryoja të ardhura të larta dhe të jepje rrogat të larta, sepse nëse lëndët e para kushtojnë pak,